Material pas materiali arritëm dhe në fund të kësaj epizode të radhës të në Zoom, duke uruar e shpresuar që përveç informimit, se goxha shumë gjëra ju kemi servu për zotin sonte, tash është koha me mbyll këtë skalet edhe me çka ka të re në showbiz, me ju përshëndet për me lënë takim përsëri të premten tjetër. E ju deri atëherë vazhdoni me qëndru me në Zoom edhe me rrjetet tona sociale. Nga unë Albina Zeneli, tong tong. Alo jem të zona Qudi, tash e s'pëni Nuk për Kjo javë ka qenë e frytshme sa i përket projekteve të reja. Goj, nishi, nishi E nisi me Don John, i cili publikoi Zona 24, tekstin e së cilës e ka shkruar vetë ai. Producent është Shërzon, që bëri dhe bitin, kurse për anën vizuele u përkujdes Sequence. Se ti falje po kërkon, ti se di sa t'kam dasht, po për ty është shumë vonë. Verbu erdhi nga Merita Latifi. Për shkrimin e tekstit u përkujdes Bujar Murati, e që realizoi dhe muzikën. Arti Records e bëri orkestrimin, kurse videoklip u punua nga Time Pictures. Το μακριά σου δεν ζω, γι' αυτό μείνε εδώ. Μια φορά μονάχα μόνο ζούμε. Nero bëri bashk Noizyn dhe Konstantinos Argyros. Veç të them o ty të dashuroj. Tekstin e kanë shkruar vetë ata dhe Erno, kurse për këtë projekt u përkujdes producenti reperit nga Shqipëria, Engli Verzal, që po ashtu ka bërë dhe miksimin me Son of Selo. Pa po për vete nuk e Klipi u vizualizua nga George Mpeni Oudakis. Που ξέρω εγώ. O e din ti, o e din sa thjesht u kon Shumë se kjo muzik. Riki gjatë kësaj jave publikoi një këngë të re që mban titullin Aydin. Tekstin e ka shkruar vetë këngëtari, i cili bëri dhe muzikën, e madje është dhe producenti prurjes së re. Bini Diaz u përkujdes për miksimin dhe masterizimin e Aydin. Si me pull dashni Videoklipi u realizua nga Ricky House Records. Ti O e din ti, o e Ani, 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 ti e dim se për mu. E një risi erdhi nga dyshja e suksesshme Babo Tarabuka dhe DJ Beniti. Ata kanë bashkuar forcat me Jasmina, ku publikuan Ani Ani me tekst nga Muma. Mu jem sukni janejna. Producent është Giza nga Vian Entertainment. Don hala, e zemra don hala. Pa ta kuptim, pa ta sy. E vazhdojmë këtë rubrik edhe me një duet tjetër. Bëhet fjalë për Orgido Daba dhe Ergys Shahu. Unë e ti, unë e ti, mos jena. Dyshja kanë publikuar një këngë të re që mban titullin A ka kuptim. Teksti dhe muzika janë punuar nga vetë ata. Producent është Alsked Rënja, kurse për videoklipin u përkujdes Mauro Films. Vetmi. Atë nga ime janë buzët e tua. Një tjetër bashkëpunim që na ka befasuar për të mirë është padyshim ai i Genës dhe Rovena Dilo. Kjo e fundit e ka shkruar tekstin e ADN, teksa për muzikën u përkujdes Gena. Masterizimi u realizua nga Gent Myftaraj. Më duket s'ta kam thënë, por po ta them tani. Pa Po vdisja pak a pak kur të shia për çdo natë, s'je e imja por e ti. Të kalojmë tani tek paralajmërimet për projekte të reja. E fillojmë me Luiz Ejlli, derisa po bashkon forcat me Ilirin dhe Flamurin. Ai e ka gati edhe një tjetër këngë që do të jetë solo. Këtë ka bërë të ditur vetë ai përmes një postimi në rrjetin social Instagram.